Shëndetja e të ndëruar shikues, po nisim Fakte Plus. Një delegacion i Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj qëndroi për vizitë në shkollën e mesme të agrobiznesit në Ferizaj. Në kuadrë të bashkëpunimit që kanë me këtë shkollë, drejtues të Universitetit të Ferizaj theksuan se qëllimi i këtij bashkëpunimi është rritja e nivelit të përgjithshëm të nxënësve të kësaj shkolle. E drejtues të shkollës së agrobiznesit thënë se një bashkëpunim i tillë po të kishte filluar më parë, arsimi do të ishte në një shkallë më të lartë. Rektori i Universitetit të Shkencave të Aplikuara në Ferizaj Agron Bajraktari bashkë me disa profesor qëndroi sot për vizitë në shkollën e mesme të agrobiznesit Zenel Hajdini në Ferizaj. Në kuadër të bashkëpunimit që kanë shprehën gatishmërinë e tyre për të ndihmuar shkollën në drejtime të ndryshme, rektori i Universitetit të Ferizaj Agron Bajraktari tha se qëllimi i këtij bashkëpunimi është që të rritet niveli për gjithë shumicën e nxënësve në këtë shkollë. Bashkëpunimi jon vazhdon në përgatitjen e kurrikulave të përbashkëta, duke pas parasysh se drejtimet, disa nga drejtimet që janë në këtë shkollë, janë në universitetin tonë. Andaj, një bashkëpunim, mendojmë që një bashkëpunim të cilin e kemi, rrit kualitetin e studentëve, e nxënësve këtu, që do të jenë studentë të arshëm të universitetit tonë. Kjo është qëllimi kryesor, do të thotë që të rritet niveli i përgjithshëm i nxënësve këtu dhe në këtë pikpamje të japim maksimumin ton që mund të japim, duke pas parasysh gjithashtu mundësitë shumë të limituara tona, por me një dëshirë timen, stafit, menaxhmentit, të kolegëve tonë që të ndihmojmë sa më shumë. Sipas drejtorit të shkollës së mesme të agrobiznesit Abdullah Imeri, nëse bashkëpunimi i nivelit universitar me atë para universitar do të kishte filluar më parë, arsimi do të ishte në një shkallë tjetër. Në kuadër të bashkëpunimi, për shkak se kemi edhe drejtime që të njëjtat janë edhe në Universitetin e Ferizajit, kemi pas edhe një donacion prej universitetit që jemi shumë falënderues, nuk është vetëm ky kabinet që po e shihni, po kemi shumë projektor edhe kompjuterat tjera të cilët jemi duke i shfrytzuar në kabinetet tjera për procesin mësimor. Do të thonë, ka qenë një ndim në shta për t'i kanë duket shumë e vogël, po për neve ka qenë një ndim shumë e madhe, sidomos në përcjellet të teknologjisë. Do të thonë, po në bisedë me rektorin, do të thonë, dakordojmë që kjo prapë të vazhdoj, besoj që edhe në përpilimin e kurikulave, po edhe të bashkëpunimit profesional, që për neve, po edhe për nxënësan, dhe t'ishtë shumë i nevajshë. Drejtues të shkollës së agrobiznesit theksuan se drejtimi i përpunimit të drurit shumë shpejt pritet të ketë shumë perspektivë në Ferizaj. Edhe bashkëpunimi me firma, po edhe kabineti, ka, sidomos edhe bizneset që po, i ka një interesim të është edhe nxënës, po edhe prindët e tyre janë interesuar që këtë vazhdoj, sidomos me profesionet që i kemi këtu, sidomos dizajni që është shumë atraktiv. Domthonë se gjithçka tash shitet përmes dizajnit, nuk është më rëndësi aja vetëm e mbarojmë një mobilje ose diçka edhe shitet, po është shumë më rëndësi dizajni. Domthonë është një drejtim që pritet këtë shumë perspektivë edhe në Ferizaj, kur dihet që jemi një zonë ose një region që më shumë të ka zhvilluar industrinë e dronit. E që këta kuadra, themi kuadrat mirë fillt, kur dalin dhe t'jenë shumë të kërkum, po besoj edhe të gjenë vetën edhe materialisht. E rektori Universitetit të Ferizajt Agron Bajraktari kërkoj nga institucione që të rrisin investimet për mjete për punë praktike. Në këtë mënyrë, si që tha i, do të ketë edhe rritje të kualitetit të studentëve. Kemi po hapat të mirë për para, por jemi largë asaj për të qenë të krahasueshëm me shumicën e drejtime të cilët janë në Evropë. Andaj, unë, do më thonë, nga shfrytëzoj rastin, të bëj thirrje nga institucionet vendimorëse, përkatësisht nga qeveria dhe parlamenti, që për arsimin e lartë të ndajnë mjete, shumë a shumë se që të ndajnë. Kur thëmë të ndajnë mjete, të ndajnë mjete për pjesën praktike, të ndajnë aja që të investime kapitale, po mos fëtë investime kapitale vetë ndërtimi godinave. Ne tani kemi një godin të jashtëzakonshme, unë i shpreha drejtorit, ka dëshmërin ton, tani njënde investime që e në banë universitetin, ton dhe vitin arshëm do mbaroj, do të kompletuat laboratori i industrisë së drurit, një laborator shumë modern me disa investime. Por, trendi që bëhet i investimeve
pranë institucioneve të arsimit lartë është shumë i ngadalshëm. Dhe kjo kërkon shumë kohë që ne të arrijmë deri te një nivel i duhur. Andaj, në qoftë se këto investime do të shumë fishoheshin, jo të dyfishoheshin, po duhet të shumë fishohen, ne do të jemi shumë të krahasueshëm me nivelin evropian dhe me gjerë, duke pas parasysh se studentët tanë që kemi mundësi të dërgojmë në Turqi, në Austri, në Poloni, janë të krahasueshëm ose edhe më të mirë me brezim, duke pas parasysh kushtet që kanë. Dhe në qoftë se këto investime do të ishin bë, ne do të ishim shumë shpejt në nivelin me ta. Mësohet se bashkëpunimi në mes Universitetit të Ferisajt dhe Shkollës së Mesme të Agrobiznesit Zenel Hajdini në Ferisaj ekziston tashë një vit. Tensioni lart i rrymës e ka goditur një punëtor në Lojza të Ferisaj duke i shkaktuar lëndime të rënda trupore. A ishte duke drejtuar pompën e betonit që funksionon me rrymë. Si që njofton policia, i lënduari është dërguar për trajtim mjekësor, ndërsa rasti është regjistruar si shkaktim i rrezikut të përgjithshëm. Policia me anë të raportit të saj ditor njoftoi se një punëtor derisa ishte duke drejtuar pompën e betonit që funksionon me rrymë, është goditur nga tensioni lart. Tensioni lart i rrymës punëtorin e ka goditur në fshatin Lojza të Ferisaj duke i shkaktuar lëndime të rënda trupore. I lënduari është dërguar për trajtim mjekësor, ndërsa policia rastin e ka regjistruar si shkaktim të rrezikut të përgjithshëm. Mediat kanë shkruar vazhdimisht edhe për lëndime dhe vdekje të tjera të punëtorëve në vendin e punës. Një punëtor i Bektelenkas, kompanisë që po ndërton autostradën Prishtinë Hanje Lezit, vdiqme 28 e torë pasi u shkel nga një kamion. Vazhdojmë me kronikat zgjedhore. Kandidati i LDK-s për kryetar të komunës së Ferisajt Muharrem Sfasha mbrëm hapi fushatën e balotazhit në Dardani dhe me banorët fshatrave të kësajane. Ai para tyre u shprej lumtur për punën e bërë gjatë mandatit të tij, u zotua edhe për investimet të tjera në të ardhmen. Sfasha gjithashtu kërkoi votën e pastër të qytetarit. Nga ky tubim, ai ftoi edhe partitë jashtë garës që të përkrahin LDK-n. Kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Ferisajt Muharrem Sfasha mbrëm ka hapur fushatën e balotazhit me banorët të fshatit të vjetër, Bibajve, Sojeve së Dardanisë. Pjesë e këtij tubimi ishte edhe Labinot Tahiri si partneri i koalicionit me LDK-n. Kandidati për kryetar Muharrem Sfasha para këtyre banorëve u shpreh të jetë i lumtur për punën që është bërë për 4 vjetët e qeverisjes së tij. Ai gjithashtu premtoi edhe investime të shumta për Ferisajn edhe në të ardhmen. Unë jam i lumtur që ne në kuadër të mandatit tonë kemi arritur që të krijojmë një klimë të favorshme të biznesit në shtimin e numrit të bizneseve dhe në rritjen e kapaciteteve prodhuese si rezultat i ndihmës së shumë anshme të komunës. Unë jam shumë i sigurt që qytetarët kanë përjetuar një zhvillim të përgjithshëm dhe në një mënyrë kanë pasur përfitimin nga qeveria komunale edhe për shkak të ndikimit të drejtë për drejtë përmes programeve të ndryshme. Gjatë kësaj qeverisje ne kemi marrë përsipër pagesën e shujtave të shumë të nduar ndryshme për 11.100 nxënës deri në klasën e 5 dhe në programin tonë qeverisës që do të harmonizojmë bashkë edhe me partnerin e koalicionit me akërën do të punojmë që të heqim shpenzimet e ushqimit edhe për nxënësit nga klasa e 6 deri në të 9-ën, si edhe heqjen e shpenzimeve të udhëtimit, poshtë edhe të ushqimit edhe për personelin arsimor, edhe spitali cili, siç dihet, është kompetencë ekskluzive e Ministrisë së Shëndetësisë, por i cili ka kaluar të gjitha fazat edhe besoj që do të jetë shumë shpejt në mundësi të fillimit të atyre punimeve. Në projekcionet që kemi për zhvillim për të ardhmen 4-vjeçare, do të punojmë për zgjidhjen e problemit të ujit të pijes për të gjithë banorët. Kandidati i LDK-s për të parin e Ferisajt Sfasha kërkoi votën e pastër të qytetarit, duke kundërshtuar kështu votën e blerë. Unë me këtë rast dëshiroj që të ngreh shqetësimin tim për mënyrën e votimit, për blerjen e votës, pavarësisht nga kush vjen ajo, sepse praktika e blerjes së votës dhe vjedhjes së votës, si edhe kompensimit të shërbimeve për vota, është një praktikë cila ka ardhur ekskluzivisht në tregun politik të Kosovës nga Partia Demokratike e Kosovës dhe nuk është as formë, as kulturë dhe as traditë e Lidhjes Demokratike, po shpresoj as e aktorës blerje e votës. Unë ju ftoj që të gjitha votat që i kemi
të kemi votat pastra. Unë nuk e dëshiroj votën e blerë dhe jam kundër asaj sepse blerja votave është vepër penale për cilën duhet merren organet e drejtësisë dhe jo individet. Nga ky tubim, kandidati për kryetar të Ferizajt nga LDK-ja Muharrem Sfarsha aftoi partitë të cilat janë jashtë garës së balotazhit që të bashkohen Lidhjes Demokratike të Kosovës në Ferizaj. Strukturat e DG-së së Nismës për Kosovën i kanë dhënë sot mbështetje kandidatit për kryetar të Ferizajt nga PDK-ja Agim Aliut. Drejtues të këtij subjekti gjatë një konference për media kanë bërë të ditur se ky vendim është marrë me një unanimitet të plotë të kryesisë dhe kandidatëve për asamble komunale. Kryetari DG-s, Besnik Berisha, ka thënë se me PDK-n nuk ka asnjë marrëveshje për bashkëqeverisje, por që ka lënë të kuptohet se pas këtij procesi do ta kenë hisën e tyre në qeverisjen komunale. Dega e Nismës për Kosovën në Ferizaj ka vendosur në garën e balotazhit për kryetar të Ferizaj ta mbështesë kandidatin e PDK-s për kryetar Agim Aliun. Drejtues të këtij subjekti gjatë një konference për medie, në të cilën merrnin pjesë edhe anëtarët e kryesisë dhe kandidatët për asamble komunale, kanë thënë se ky vendim është marrë me një unanimitet të plotë të strukturave të partisë. Madje kreu i kësaj dege Besnik Berisha ka thënë se Ferizajt i duhet ndryshimi, mirë qeverisja dhe një kandidat i pranueshëm. Se kemi vendosur që të mbështesim kandidaturën e Zotit Agim Aliu për kryetor të komunës së Ferizajt. Arsyet që ne kemi marrë këtë vendim janë nga se komunës sun i duhet një ndryshim rrënjësor, i duhet një mirë qeverisje dhe një kryetor i përgjeshëm i cili do të rikthej besimin e qytetarëve në institucionin e komunës. Zoti Agim Aliu është kandidat i cili ka mbështetjen më të madhe qytetore, platforma e tij ka pika të përafërta me programin ton politik dhe me vullnet të plot pa pazore politike. Ne mbështesim kandidaturën e Zotit Agim Aliu për interes të qytetarëve të Ferizajt që qyteti hynë dhe qeverisja të ndryshoj. Mbështetjen ton do t'a japim edhe në kuvendin komunal të Ferizajt me asambleistët ton. Ftoj të gjithë anëtarët, simpatizantit, votuesit, si dhe të gjithë qytetarët e komunës sonë që ta votojnë Agim Aliun për kryetar të komunës së Ferizajt, që qyteti ynë të marrë një drejtim të ri dhe të ndodhë ndryshimi. Tutje, kreu i këtij subjekti ka thënë se në këtë fazë me PDK-n nuk ka asnjë marrëveshje koalicioni për bashkëqeverisje. Ne nuk kemë marrëveshje koalicioni, ne jemë strukturat e Nismës në Degën Ferizaj, edhe gjithë kandidatët për asamble dhe kryetorët e nëndekve unanimisht janë që ne ta përkrohim Zotin Agim Aliu në balotazhin e 19 nëndorit. Kështu që në nuk kemë kurfar marrëveshje për bashkëqeverisje, këto do të alon pas balotazhit. Ky subjekt po shpreson se pas përfundimit të këtij procesi zgjedhor ta kërkoj hisën në qeverisje, nga se edhe përfaqësohet në kuvendin e Ferizajt me dy këshilltar komunal. Ne do ta kemi hisën qeveri, mirë po nuk bëjmë pazore. Edhe ne jemi parti që nuk bëjmë pazore dhe nuk dojmë me morë ato që s'na takon. Nisma për Kosovën për herë të parë ka garuar në zgjedhjet lokale. Bazuar në rezultatet, ky subjekt ka dalë si e pesta dhe përfaqësohet në institucionin e kuvendit komunal me dy asambleist. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë emision informativ. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur dhe natën e mirë.